Lulzim Basha ishte këtë të shtunë klos në një takim me banorët e qytetit dhe me të rinë të forumit rinor të Partisë Demokratike. Abuzimet e qeverisë dhe mungesa e vëmendjes ndaj qytetarëve ishin shqetësimet që kreu i Partisë Demokratike ndau me banorët. Ai akuzoi qeverinë për investime zero dhe vjedhje të 1.2 miliard dollarëve, duke i referuar mos realizimit të ardhurave gjatë 2015-s dhe abuzimeve të konstatuara nga kontrolli i lartë i shtetit me fondet publike. Kyrin 2 orë në ditë në televizor. Ndërkohë që produktin e ka zero. Zero për punësimin. Zero për shëndetësim falas. Zero për legalizimet e tjere tjere. 1.2 miliard dolar të zhdukura në një vit të vetëm. 1 miliard e 200 milion janë baraz me 900 shkolla të reja nga fillimi. 1 miliard e 200 milion janë baraz me 6 vjetë fatura nacionale e energjisë elektrike e mbledhur së bashkë gjithë shqiptarëve. Pra, është njësoj si ku shqiptarët 6 vjetë mos të pagunin energji, po ta kishin falas nga shteti. Në takimin me të rinjtë, Basha ka premtuar për caktimin e kuotës prej 35% të kandidatëve të rinjtë për deputet në kuvendin e Shqipërisë. 39 kandidatë në gjithë Shqipërinë. Të rinjtë dhe të reja që do të shkojnë të garojnë, aftësia për të përballë me problemet dhe për t'i dhënë atyre zgjidhje para antarësisë, para votuesve, para simpatizantëve tanë, do të përcaktojë se kush do ta marrë besimin me votë fshet. Basha përsëriti premtimin e tij për shfuqizim të ligjit arsimit të lartë dhe uljen e tarifave studentore.